Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 9, do të shohim bashkë zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Do të shkojmë fillimisht në Serbi, atje ku presidenti serb Aleksandar Vučić shfaqet i dorëzuar për pavarësinë e Kosovës. Në fjalimin përballë parlamentit, kreu i shtetit serb tha se Beogradi duhet ta pranojë realitetin që e ka humbur kontrollin mbi Kosovën dhe duhet gjejë një kompromis për të normalizuar raportet me Prishtinën. Mosarritjen e një kompromisi me Kosovën, Vučić e quan një katastrofë si për shqiptarët ashtu edhe për serbët. Këta të fundit i ftoi ta shohin marrëveshjen si një fitore dhe të pranojnë të vërtetën e hidhur përballë gënjeshtrave të ëmbla. Prej 6 muajsh dialogu Prishtinë-Beograd mbetet i ngrirë për shkak të përplasjeve pas vendosjes së taksës 100% nga Kosova për importet serbe. Flasim tani për zhvillimet politike në vend, kështu në një tjetër letër publike, kryeministri Edi Rama i kërkoi sërish kreut të opozitës të ules në tyezën e dialogu, duke vënë si afat edhe një javë përpara se të çelet fushata, pikërisht për zgjedhjet e 30 qershorit. Rama shprehet i vendosur për të ushtruar mandatin deri në fund të vitit 2021. Edhe pse pranon vetë se nuk ka ngelur shumë për t'u thënë, Edi Rama i ka adresuar letrën e tij të gjashtë publike Lulzim Bashës. Kryeministri përsërit ftesën për dialog pa kushte dhe në mënyrë kategorike hedh poshtë mundësinë për shtyrjen e zgjedhjeve lokale apo largimin e tij përpara se t'i mbarojë mandati 4 vjeçar që ka marrë në 2017. Zoti kryetar, e letrave të mia po i vjen fundi. E fundit për të tentuar dialogun është edhe kjo javë, e cila mbyllet me çeljen zyrtarisht të fushatës së 30 qershorit. Unë ju ftoj përsëri që sapo u djegur çdo afat kohor të nisim dialogun pa kushte dhe të fillojmë të shkruajmë bashkarisht një faqe të re bashkëpunimi politik, duke mos humbur më tej kohë, energji, mundësi zgjidhjeje, me këtë avaz të padobishëm për vendin, për njerëzit dhe për opozitën po se po. Jini i sigurt, zoti Lulzim, se zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor. Kjo shumicë do të vazhdojë të ushtrojë përgjegjësinë e saj dhe për të paktën 2 vjet të tjera, kur i mbaron mandati i saj legjitim. Rama ka renditur sërish akuzat se opozita po pengon çeljen e negociatave nga frika e zgjedhjeve dhe reformës në drejtësi. E në këtë pikë ai deklaron se do të vijojë vetingu dhe reforma në drejtësi pas një mundësi për të rishikuar, pa patur konsensusin e partnerëve ndërkombëtar. Pas letrave të kryeministrit Rama ka reaguar sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili i quan ato hipokrite dhe hilacake. Për letrën e fundit, Bardhi thot se Rama vazhdon të tallet, të fyej dhe të provokojë mira protestues. Sipas numrit 2 të Partisë Demokratike, në vend të letrave luftë-nxitse që ai me hipokrizi i quan ftesa për dialog, duhet kuptojë se është i pafuqishëm të ndalë triumfin e shqiptarëve të bashkuar. Opozita vendosi të shtyjë në 2 qershor protestën e paralajmëruar për në 31 maj për shkak të natës së Kadrit. Edhe majoranca vendosi të shtyjë për në 1 qershor hapjen e fushatës elektorale për të shmangur përplasjen me protestën e opozitës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi konfigurimin e fletëve të votimit për zgjedhjet vendore të datës 30 qershor. Në Tiranë, kandidati i Bindjes Demokratike Arben Skënderi është i pari në fletën e votimit, ndërsa Erion Veliaj, kreu aktual i bashkisë, pozicionohet me numrin 2. Në këto zgjedhje, në pjesën më të madhe të bashkive, kandidatët e Aleancës për Shqipërinë Europiane garojnë të vetëm. Opozita ka bojkotuar zgjedhjet duke theksuar se do të pamundsojë këtë proces. Ndërkohë, opozitës po i mbarojnë kandidatët për deputet në listat zëvendësuese. Partisë Demokratike i ka mbetur edhe një kandidat në Elbasan. Hartuesit e kushtetutës thonë se parlamenti mund të vazhdojë të funksionojë, por nuk përjashtojnë edhe mundësinë e shpërndarjes së tij. Listat e Partisë Demokratike për deputet për zgjedhjet parlamentare të 2017-s kanë shtëruar. Ndërkohë, nga listat e partisë tjetër të opozitës, Lëvizja Socialiste për Integrim ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit Ramadan Gjuzi, i fundit kandidat që është pjesë e listës së qarkut të Tiranës, duke plotësuar kështu dhe të 17 vendet e ngelura bosh nga djegja e mandateve të kësaj force. Aktualisht janë 23 deputet nga listat e Partisë Demokratike që kanë pranuar të marrin mandatin nga 41 mandate që kishte kjo forcë pas zgjedhjeve të 2017-s. Në këto kushte në sallën e parlamentit mbeten bosh 18 karrige. Por a mundet parlamenti të funksionojë në 2 vitet e ardhshme deri në zgjedhjet e vitit 2021?
Në kushtet kur nga 140 deputet ka vetëm 123, televizioni Klan pyeti shkreun e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Kristaq Kumen, i cili thot se kushti që parlamenti të ketë 140 deputet është vetëm në momentin e konstituimit. Në momentin e konstituimit të tij, duhet që të ketë 140 deputet, pastaj parlamenti mund të zhvillojë aktivitetin e tij, pavarësisht nga fakti nëse ka apo jo 140 deputet. Përfaqësues të opozitës kanë hedhur idenë shpërndarjes së parlamentit, nëse nuk plotësohen 140 deputetët, por Kume thot se përveç se kushtetuta është e qartë në këtë rast, çdo opsion tjetër do të ishte një precedent i rrezikshëm. Në vlerësimin tim nuk është as argument kushtetues, për mendimin tim ky do të jetë një argument shumë i sforcuar, mund të prodhojë dhe një precedent as pak të dëshiruar. Dy të dënuar shqiptar u arratisën mbrëmjen e djeshme nga burgu grek i Avlonës, sipas mediave helene, ngjarja ndodhi rreth orës 21:40. Ende nuk dihen identitetet e të arratisurve. Të njëjtat burime raportojnë se ngjarja ndodhi kur qelit po patrulloheshin nga një oficer e policisë së burgjeve. Ajo sulmua nga dy shqiptarët që më pas përfituan nga rrëmuja duke dalë jashtë. Mediat greke nënvizojnë se dy të arratisurit konsiderohen persona të rrezikshëm. Njëri prej tyre, 22 vjeç, sapo ishte transferuar nga burgu i Korridalosit, ku ishte përfshirë në një vrasje. Autoritetet kanë nisur një operacion për kapjen e tyre. Një pjesë e dosjes 339 pritet të dorëzohet në gjykatën e krimeve të rënda. 12 persona akuzohen për trafik droge dhe grup të strukturuar kriminal, ndërsa do të vazhdojnë hetimet për dyshimet për shitblerje votash në Durrës. 12 persona të cilët janë hetuar si pjesë e dosjes 339 priten të merren të pandehur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Ata akuzohen për trafik droge në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Ndër personat të cilët do të dalin në gjykatë janë Samuel Ndoka, Vilson Ndoka, si dhe ish-mundsi Elis Guri. Por për të njëjtën dosje, prokuroria vazhdon hetimet edhe për disa grupe të tjera kriminale në Shijak, Fier, Shkodër dhe Sarand, hetimet të cilat ende nuk janë mbyllur. Hetimi dhe arrestimi u zhvillua në kuadër të operacionit Volvo 4 tetorin e vitit kaluar, ku shkatëruan 4 grupe kriminale. Ndër të prangosurit ishin edhe 2 ish-deputet socialist, Arben Doka dhe Arben Çuko, ndërsa hetimet vazhdojnë edhe për akuzat e shitblerjes së votave. Për këtë pjesë të hetimit, disa ditë më parë u mor në pyetje kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. Për këtë çështje, prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku thotë se shumë shpejt do të arrihet në konkluzione. Dhe ju garantoj se shumë shpejt do ketë një vendimarrje të prokurorëve dhe do bëhet publike. Në raportimin e saj vjetor përpara deputetëve, Marku tha se volumi i madh i CD-ve që disponohen dhe po zbardhen ka çuar në zgjatjen e hetimeve. Prej 30 vitesh, kabinat e energjisë elektrike ndërtohen në pallate, por kanë mbetur në pronësi të pronarit dhe nuk janë dhënë OSHE-s. Kjo ka shkaktuar edhe mungesë të mirëmbajtjes dhe defekte deri në ndërprerjen e energjisë elektrike për konsumatorët. Gjysma e kabinave që kryejnë shpërndarjen e energjisë elektrike janë private, duke shkaktuar defekte të shumta për abonentët për shkak se pronarët nuk mirëmbajnë sipas sistemit dhe rregullave teknike që ka vendosur operatori shpërndarjes së energjisë. Prej 30 vjetësh kjo situatë ka mbetur e tillë, ndërsa administratori i kompanisë së shpërndarjes u thirr në komision për të raportuar lidhur me zgjidhjen e këtij problemi. Ardian Çela tha se pronarët nuk pranojnë lënien në pronësi të OSHE-s dhe kërkojnë kompensim me vlerën e tregut. Për të zgjidhja duhet të jetë ligjore. Problemi është baza ligjore që duhet ndryshojmë. Por kapacitetin mos kemi problem, si teknike, si teknologjisë, si investuese i kemi. Por përfaqësuesi i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë në rolin e pronarit të OSHE-s ishte i prerë kur thanë se shteti nuk do t'i blejë këto kabina, pasi në total fatura financiare arrin në 260 milion euro. Ilir Bejtja propozoi një zgjidhje ligjore, e cila në vijim do t'i vijë si propozim kuvendit. Që në fillim kur lëshohet leja, të jetë detyrim që kabina është pronë e OSHE-s, njëherësi me mbarimin e ndërtimit, dhe për ata që janë sot privat, duhet marrin iniciativën ti dorëzojnë tek OSHE-ja në mënyrë vullnetare këto si pronësi. Ne nuk duhet kemi kosto për këtë punë. Aktualisht 4.26% e humbjeve teknike të energjisë vijnë nga defektet që shkaktojnë kabinat private, duke i sjellë një faturë mesatare prej 7 milionë eurosh në vit kompanisë së shpërndarjes. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare.
Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale, në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejet apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të kalojmë me informacionet tona në Maqedoninë e Veriut, atje ku kryeministri Zoran Zaev ka paralajmëruar ndryshimin e 1/3 së kabinetit qeveritar. Më herët, ai shkarkoi pothuajse të gjithë funksionarët e lartë të partisë së tij. Ndryshim të më shumë ministrave në qeveri si dhe zëvendësve dhe funksionarëve të tjerë ka paralajmëruar kryeministri dhe lideri i LSDM Zoran Zaev pas seancës së Këshillit Qendror të partisë. Për herë të parë, siç u shpreh kryeministri Zaev, paralajmërohet ndërrimi i më shumë se 1/3 së ministrave të kabinetit qeveritar. Do të jenë më shumë ministra, numri nuk e tregoj, duke marrë parasysh se deri më tani janë ndryshuar 6 ministra. Por siç duket, opozita nuk është e kënaqur me këto vendime të kryeministrit. Zoran Zaevi zbatoi pastrimin brenda partijake vetëm për të siguruar pozicionin e tij, për shkak se është i vetëdijshëm se do të kalojë në opozitë. Për këtë shkak i shkarkon ata që mund t'i ketë oponent në LSDM. Kryeministri Zoran Zaev mbrëm shkarkoi të gjithë funksionarët e lartë partijak, 6 nënkryetar, 3 sekretarët dhe të gjithë anëtarët të Këshillit Ekzekutiv. Zaev tha se ndryshimet janë rezultati i mosuksesit të zyrtarëve të lartë partijak për të përmbushur detyrat dhe zotimet. Kryeministri Zaev paralajmëroi konsultime të reja me partnerët e koalicionit qeverisës. Televizioni Klan mëson se edhe në taborin e integristëve të Ali Ahmetit do të ketë ndryshime. Edhe pse triumfoi bindshëm në zgjedhjet europarlamentare, Sebastian Kurz nuk do të jetë më kancelar i Austrisë. Qeveria e tij nuk i mbijetoi mocionit të mosbesimit pas largimit të ekstremistëve të djathtë nga koalicioni qeverisës. Triumfoi në zgjedhjet europarlamentare, por Sebastian Kurz nuk do të jetë më kancelari i Austrisë, të paktën deri në zgjedhjet e parakohshme të shtatorit. Ishalatët e ekstremit të djathtë të larguar nga qeveria pas videoskandalit ku u përfshi ish lideri i tyre Heinz Christian Strache, mbështetën mocionin e mosbesimit të socialdemokratëve në opozitë. Drejtuesja e socialdemokratëve akuzoi kancelarin se dështoi në qeverisjen e vendit. Kërkoni të merrni pa dialog postet e ministrave aleat të larguar dhe doni votat parlamentare me pretekstin për të shmangur kaosin që ju vetë sollët. Jo, kjo sjellje nuk ka as pak të bëjë me përgjegjshmërinë. Përgjigjja e ashpër e krye opozitares erdhi pasi Kurz kërkoi mbështetje nga deputetët për ministrat teknicien të propozuar prej tij, pas tërheqjes së ekstremit të djathtë nga koalicioni. Jam përpjekur javën e fundit të jap një kontribut për stabilitetin, duke propozuar një qeveri që të ketë liri veprimi për të garantuar qetësi për vendin deri në zgjedhjet e parakohshme. Presidenti austriak Alexander Van der Bellen pritet të propozojë së shpejti një kryeministër të përkohshëm. Ky ishte i pari mocion mosbesimi i suksesshëm në historinë e Austrisë. Kanë hapur polemika në Shtetet e Bashkuara të Amerikës publikimet e FBI-s që zotron përgjime për lidhjet jashtëmartësore dhe jetën e shturur të Martin Luther Kingut. Dalin në dritë detaje të reja që kompromentojnë figurën e Martin Luther King. FBI zotron një sër përgjimesh ku është i përfshirë aktivisti i famshëm amerikan për të drejtat e njeriut në vitet 50-60. Pretendimet e sjella për mediat britanike nga historiani David Garrow rrëfejnë për një përgjim mbi të tjerët, ku Martin Luther King mësohet të ketë qenë i pranishëm në përdhunimin e një gruaje nga një prift, madje dëgjohet teksa qesh. FBI e akuzon gjithashtu se ka pasur rreth 40 histori jashtëmartësore pasioni. Historiani dhe publicisti Garrow, fituesi i çmimit Pulitzer, thotë se nëse ato dosje shokuese zbardhen, figura historike e njeriut që luftoi ndaj padrejtësive racore do të shpërbëhej. Martin Luther King ka qenë ndër personat e përfunduar në shënjestrën e përgjimeve të FBI-s, të urdhëruara nga John Edgar Hoover, pas dyshimeve se ai ishte lidhur me Partinë Komuniste. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajme. Shndroni në vim me Aldo Morning Show.